Ndërmarrja e gjelbërimit në Vlorë po e kushton një rëndësi të veçantë shtimit të hapësirave të gjelbërta në qytet. Punëtorët e kësaj ndërmarrje janë përqendruar në disa zona të qytetit, nga uji i ftohtë në qendër të Vlorës, por edhe në brendësi të bllogjeve të banimit. Jo vetëm rrugë, por ndërmarrja e gjelbërimit ka punuar për gjelbërimin dhe disa lagjeve në qytet, ndërsa ka përfunduar puna edhe për krimin e mjediseve të gjelbërta në disa shkolla. Aktualisht po punohet për gjelbërimin edhe të projektit pilot në zonën e Ishserave në Vlorë. Këto ndërhyrje janë konfirmuar për televizionin nga agronomi i ndërmarrjes së gjelbërimit. Ka pasur 5-6 muaj ndërprerje për efekt të tenderit dhe pastaj ka pasur një përkushtim që nga plazhi i ri dhe gjithandaj dhe këtu te universiteti, siç e shikoni juve, është kthyer në identitet e thoshin njerëzit. U falemderit se vinte era e keqe. Kush ndërhyr tjetër veç këtu? Këtu në të gjitha sektorët është ndërhyr me... Në çfarë zone të këtërit? Në zona që nga plazhi i ri, të tuneli, në plazhi i ri, të imanim një nga një, të Shatërvanet, Gjakajt, pastaj vazhdojmë me gjelëbrimi deri dhe hyrja e qytetit. Transbalkanike është bërë model. Edhe në për lagje? Edhe në sektorët e lagjeve prap jemi futur. Që nga në lagjet centrale, kam përfunduar gjitha punët e gjelëbrimit në shkollat e mesme. Kjo detyrë është marrë në fund, e pa parashikuar në planin që ka bashkia me këtë ndërmarje, dhe jam bërë dhe kërkesat nga ana e drejtorisë së shkollave që atje të pasohet gjelëbrimi i nevojshëm. Dhe do të vazhdoj? Dhe kjo do të vazhdoj. Tesera është një projekt i ri, i cili do të kthej fizionomin prapë asaj zone atje, e cila nuk ka njohur donë ndërmarrjes së gjelëbrimit. Disa rrugë, bloqe e banimi dhe shkolla kanë tashmë më shumë gjelbërim. Ndërmarrja e gjelbërimit është përqendruar tek gjelbërimi në këto zona, duke shtuar kështu mjediset e gjelbërta në qytet.